Freskimi apo riciklimi i veshjeve që ne kemi në garderobën ton është një temë që diskutohet shpesh, sidomos midis vajzave. Un kam të ftuar sot në studio Artiola Nezain. Artiola është mirëseerdhe, është studente për IT, por në fakt nuk ka lidhje fare IT-ja me atë që ti je duke bërë sot. Ajo pikturon xhaketa dhe pantallona jeansi. Ne kemi disa xhaketa këtu në studio, janë dy këtu dhe një që Artiola ka veshur vetë, që mund të na e tregosh sepse është vërtet shumë e këndshme. Dhe aty shkruan Bed Mouse. Po, Bed Mouse. Që ka vërtet shumë simpatike. Shumë faleminderit. Artiola, si të lindi ideja, sepse në fakt nuk është ky profesioni i jo. Bazë, unë kujtova se ti ishe student pikture. Jo. Atëherë unë merrem me pikturë që në moshë të vogël, por që pas një shkëputje 4 vjeçare, doja të sillja diçka të re, të bukur, të veçantë dhe erdha me pikturën në xhaketa. Dhe bërë edhe një zgjidhje për veten tënde gjithashtu. Ke shumë kohë që merresh me këtë lloj? Me këtë lloj? 5 muaj kam që promovoj këtë gjë, por që kam pikturuar në portelaj ose po, që po, pikturuar por në xhaketa 5 muaj kam që merrem. Piktura është pasioni jot shumë i hershëm. Kam marr pjesë në disa konkurse dhe thjesht e kam pasion. Dhe tani nga te lajo kemi mbritur te xhinse. Dhe pse zgjodhe xhinse dhe jo një material tjetër? Sepse, është më i përshtatshëm? Po, më i përshtatshëm, është më e tendosur, më jep plotësi më të mirë për të pikturuar. Unë për momentin kam provuar vetëm në xhaketë xhins, por që mendoj së shpejti në lëkurë, në xhaketa lëkure ose material lëkurë. Borat që ti përdorë për të aplikuar këto piktura në xhaketat, cilat janë? Besoj janë specifike? Bojra, po, janë bojra për tekstil. Unë më parë kam provuar me disa bojra akrelik, por që nuk më bante, sepse e provova. Pas i lajëshin ato. Po, dhe zhdukëshe. Janë bojra posaçërisht, janë këto për tekstil. Kam disa me ngjyra të ndryshme dhe këto mbajnë sepse i kam provuar, i kam larë, i kam testuar. Tani varet edhe nga madhësia e figurës që ti do të pikturosh në shpinën apo në pjesën e përparme të xhaketës, po sa kohë të ha pikturimi për shkak të kësaj xhakete që ti? Po, 3 ditë, varet edhe se sa unë merrem, sa i përkushtohem, por që 3 ditë nga 4-5 orë më merr. 3 ditë nga 4-5 orë në ditë, më thonë është një punë goxha e madhe, nuk është e vogël. Lloji bojrave që ti përdor janë bojra të sigurta? Po. Domethënë mund t'i lash shumë herë, sa herë të duash dhe ato kuptohet, besoj se duhet të ketë një temperaturë të caktuar. Po, 40 gradë. Jo më shumë se 40 gradë, sepse në fakt më shumë se sa 40 gradë dhe rrobat e tjera do të. Do të pak kujdes me këto, se të mos lan shumë shpesh. Të mos lan shumë shpesh, prandaj janë dhe në xhaketë xhins, sepse nuk përdoret dhe shumë shpesh dhe nuk lan dhe shumë shpesh. Por që 40 gradë ka aty mbrapa këtu e tregon që duhet të jetë në 40 gradë. Përveç xhaketave ti pikturon edhe xhinse. Në xhinse. Çfarë nuk kam vënë ndonjë gjë për momentin kaq me xhaketën. Në xhinset çfarë pikturohet zakonisht? Lule ose personazhe? Shkrime ose lule, gjëra. Jemi duke parë disa foto, kjo është një foto me një tjetër xhaketë? Po. Duhet të pyes sa xhaketa jeansi ke? Shumë. Që i ke pikturuar të gjitha. Shumë. Ato që po shihnim për çfarë bëj fjalë? Na ndihmon edhe një regjia me fotografitë. Këto janë bërë porosi. Ka qenë dëshira e njerëzve për të pikturuar këtë gjë dhe unë i kam bërë. Kjo është e imja, piktura ime e parë që kam bërë, është kjo. E ke zbatuar edhe në një xhaketë. Ajo ishte, më duk si je lek, ishte po, je lek, ka qënë prej shumë vitesh në dollapin tim, e kam marë dhe... E ke pikturuar dhe vjen si diçka... Ishte ime e parë. Vjen si diçka kretere. Unë shok një xhaketë, kjo është e jotja? Po, kjo është e imja. Ku ti ke pikturuar një lule djeli, është nisma e kolegës Elbana Osmani? Ndërsa kjo që kam veshur është e dikujt tjetër. Nuk është e jotja, gjithsesi, por që është e dikujt tjetër që ti ja ke realizuar këtë pikturë. Ti ke marr penelat edhe bojrat me vete, sepse mund ta vendosim këtu këtë. Që të demonstrojmë diçka se si ti e pikturon. Kemi një xhaket jeans që është goxha, është oversize. Po, oversize. Është femrash, besoj? Femrash, po. Mund të pikturojnë edhe xhaketat e meshkujve, qoftë ata kanë dëshirë. Ajo që treguam më përpara është një mashkull. Është një djalë atë. Të shohim çfarë ditë bësh? Po. Më konkretisht? Okej. Atë un kam bërë një skic mbrëm që të kesh pak më të thjeshtë. Po.
kam lënë diçka shumë të vogël, pasi edhe koha. Ta tregojmë një herë këtu për çfarë bëhet fjalë, çfarë është kjo figura që ti ke pikturuar? Janë disa pica në shtëpi. Ëh, janë disa copa picash. Në këtë xhaketën do ta veshë dikush që i pëlqen shumë pica. Dhe kanë shumë ngjyra. Okej. Atëherë dhe ti do ta vazhdosh atë që e bëra mbrojtje që të do të realizojmë diçka të vogël bashkë, sepse janë salamet. Pak minuta në dispozicion, copat e salamit atëherë. Nuk e di, dukem këtu? Këtu duhet të kesh shumë kujdes, sepse pak të bëhet pis, nuk hiqet. Po, do më thënë, nuk duhet kaluar, jo. Nuk duhet kalohen konturet, sepse ajo nuk pastrohet më. Në fakt, më ka ndodhur një incident me këtë xhaketën. Me këtë xhaketën? Po, më është derdhur e zeza komplet, po, që kam hequr unë për talar. Si e ke pastruar pastaj? Po, me ujë, me detergjent të ndryshëm, derisa e hoqa, në pjesën e mëngës. Nuk duket po, se ka ndonjë një shenjë? Jo. Në fakt? Se e ka pa në kohë dhe... Pra, duhet jemi shumë të kujdesur me borat. Kjo është kush një proces që mund ta bëj kushdo, ai që ka pasion pikturën dhe do të rifreskoj rrobat. Po përsa i përket materialeve, bluzave, t-shirtëve të pambukut? Nuk e di, nuk e kam provuar. Ti se ke provuar vetë? Jo. Mendoj të ecë me këtë, me xhaketa jeans. Jo, nuk e di nëse do të funksiononte si. Nuk e kam provuar të them të drejtën. Qofse do e provoj, do vjeni në dieni edhe juve. Atëherë thjesht po lyem me të kuqe pikërisht ato vendet ku mendohet që janë copat e prosciuttos ose të salamit dhe një cop pice. Kjo do dy herë të lyhet. Do të thënë lyhet tani dhe e lëm të thahet edhe lyhet përsëri pasi janë bëra. Sa kohë duhet që të thahet kësaj boje? Thahet direkt për 10 minuta, nuk është se kërkon shumë kohë. Po, dhe pastaj ka nevojë edhe për një dorë tjetër. Po. Mendoj se po, se janë disa bëra që nuk mbulojnë ose duhet ta kisha bërë më përpara me të bardhë, që kur të vjet e kuqja të mbulonte. Ja se edhe pak. Edhe një pjesë kemi për të mbushur. Besoj se paralelisht me këtë mënyrë të të bërit art, të themi, ti vazhdon edhe pikturën. Po. Cili është zhari që të pëlqen më shumë? Ne pam disa fotografi të tua që ti pikturoj pejzazhe në natyrë. Po, më shumë pejzazhe, të tilla skica si që janë këto, lule. Të pëlqen personajet e filmave vizatimor? Po, dhe filmave vizatimor. Dhe me sa shumë të pëlqen kartonët. Po. Okej. Okay. Artyla, cilë është ngjyra që të pëlqen më shumë? Në fakt në veshje e zeza, por që në pikturë më pëlqen të eksperimentoj me shumë ngjyra, pasi ngjan dhe shumë bukur jep. Mendoj pas do të thojë e verdhë. Jo. Ka që shoh të pranishme. Jo, jo, shumë. Okej, okay, shpresoj të kemi bërë një punë të mirë në këto kushte që ishim. Ti e përpjekur që boja të mos dalë nga konturet. Shpresoj. Apo ke bërë ndonjë gabim? Jo, jo. Mirë është. Mua më duket shumë bukur. Faleminderit shumë. Artyola ti punon zakonisht në kushtet e shtëpisë. Po. Dhe ne kemi një insert me disa video të xhiruar në shtëpinë tënde se si ti punon në përditshmërinë tënde. Shohim insertin. So high, I'm addicted to life. You should bet to try.
pam edhe realizimin e lule diellit, mund ta shohim përball xhaketën që ti e përfundove këtu. Ja, këto janë copat e picës. Besoj do doj edhe një kalim tjetër me voj pas pak minutash ose kur të shkosh në shtëpi nga emisioni. Unë të falenderoj që ishe në studion e pasdites dhe për talentin tënd që ndave me ne. Ne kemi mbritur kështu në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ishe ndruat me ne. Do të ritakohemi nesër. Deri atëherë, mirupafshim.